Kombëtarja shqiptare e futbollit luan këtë të martë një ndeshje miqësore ndaj Jordanisë për të shfrytzuar datën e lënë të lirë nga FIFA, ndërsa kundërshtarët në grupin e saj zhvillojnë sfida të vlefshme për kualifikueset e botrorit, por edhe pse miqësore, kjo ndeshje ka një rëndësi shumë të madhe. Nuk bëhet fjalë thjesht për statistika ekipore, por për pozicionin në renditjen e FIFA-s me projekcion drejt botrorit, ku qezin luajnë me objektivin e qartë për të bërë hapa para në klasifikim që të përfitojnë sa më shumë nëse shfaqet mundësia për të ndryshuar vazën në shortin e play-offit dhe për të luajtur të paktën gjysmëfinale në shtëpi, duke pasur parasysh se Jordania niste dritaren e kombëtarëve në vendin e 62 në FIFA, ndaj atij të 66 të kuqezimeve në rast fitoreje, edhe pse miqësore për Shqipërinë do të kishte pikë të rëndësishme për të ruajtur apo përmirësuar pozitat e saj në këtë klasifikim. Ndeshja me Andorrën në nëntor në rast fitoreje jep pak pikë në këtë drejtim, duke pasur parasysh renditjen e ulët të kundërshtarit, edhe pse do të jetë ndeshje zyrtare. Ndaj Shqipëria duhet të bëjë maksimumin për të shfrytzuar çdo rast që i jepet për të ngjitur shkallë më lart në klasifikimin e FIFA-s, duke menduar për fazën play-off të turneut.